upreka, thellë sepse shumë e fështirë që ta shosh një vajzë ka që ta rriton, ta ketë edhe ajo, edhe ta ketë një rast, po e shon një guxim në onën e saj dhe i them gjitha vajzave në Kosovë, gjitha grave përmes televizionit juaj që guxoni me jetu në Kosovë dhe raportoni sa ma shumë dhunën, po nuk është vetëm viktimat, vetëm gratë cilat janë prej dhunës ose sulmeve të tila, ne si çdo qytetar, dura, grua, vajza po djalë, ku të që janë dhunën, leta lajmëron policinë, sepse vetëm një mënyrë e tilë e raportimit do të e rriste guximin dhe do ta bënte dhunën edhe sulmet edhe ngacmimet do ta binte në një seriozitet dhe institucionet do të jenë më vigjilente në këtë drejtim se nuk po shohim mënyra të tjera. Por po ashtu them që ne si gra duhet të dhe si vajza duhet të rebelohemi pak më shumë, ta mbështesim njëra tjetrën dhe të jemi sa më shumë ti marim hapsinat edhe të raportojmë, po edhe të guxojmë me vepru. Sot e shok krejt shoqnin kosovare në një fanyre në anën e mrikës, po ashtu e shok të shqecume për vajzat që janë zhdukur. Pra ndaj është një lajmë i mirë që Kosova po ndryshon dhe ky vend ka me u baj mirë edhe më i sigurt për vajzat e gratë kosovare duke qenë bashkë. Fillimisht ne si gra dhe si vajza në tërë Kosovën dhe do t'jemi duke qenë bashkë, duke raportu, duke i nda storjet tona. Kjo do t'jetë diçka si një za ma fuqizus ku institucionet pa tjetër në një moment kanë me u marë seriosisht. E qartë, atërë, zënja Demolli, ju falendroj shumë për kohën tuaj që gjithë të ishë sot pjesa 23 dhe të na informonit edhe më shumë bi këto që është jenë bi këto raste. Ju falemderit edhe njëra natën e mirë. Falemderit edhe medjave në këtë kohë që vërtet ndajnë hapsinat dhe japin një mundësi për që të përqon një mesaj të raportohen rastet e tila dhe tipet një mundësi edhe për mes medjave që bëhet apel për bajzat kushdo që i ka po, kushdo që ka një informacion rreth atyre dy vajzave të lajmëroj policin dhe të gjindën sa më shpejt që është e nëtër. Dhe rast të dhe me deni meritor. Sigurisht, ju falenderit edhe njerë, zonja Demolli, ishte knaci, natën e mirë. E shikos të nderuar, se deri ku kanë shkuar hetimet për të dyja raste të zhdukjen e dy vajzave në pesë dhe sulmin seksual ndaj